Moj unazë, vetëm ti më mbete një kujtim i zjarrtë. Unazë. Moj unazë e artë, vetëm ti më mbete një kujtim i zjarrtë. Unazë. Mirëmbrëma, na jem. Mirëmbrëma. Më fal, mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Çfarë mirëmëngjes, mirëmbrëma është. Ti ju thua atyve në emision, unë ju thom atyve në reprizë, dilën. Ej! Shkolla fillore Migjeni. Ha? E në shkolla Migjeni. Po. Nga e arsimtori, nga në Versace. Ah! Oh, në këndesëm arsimtorin shumë. A, po e gëzonë si që e dojka arsimtorin. Ha? E, Të që ajo lutem. është me dorë arsimtorin. E, të lutem shumë. E ti e ka harru arsimtorin tënë. Ja. A e thirë në e? A, absolutisht. Për qef me thirë. E bukura është se unë arsimtarin e para po kom pas babën tem. Babën tënë? Po. I birja i vozit. E, Si ai vaj? E, u veç, qua herët. kur s'ka gabu me më shoh. Seriozisht. Ja, nuk u habit ke. Po le nuk thash sa nuk shova, më Jo, thash i birja i s'më vozit. U qua herët më mëngjes për 14 shkurt për Shën Valentin. Që? O, më kish bu Facebook i kuq, krejt gjyla gjyla. Pat, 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 pat. Ja kishin nis shqiptarët mu solidarizu me dashurin. 364 ditë janë zi jetën, për Shën Valentin kishë pëlqes në restoran. E kish shkru njoni aty. Qa shkru ke? Jam krenar që je me mua. Bashkudhtarja jetës sime. Ha. Jeta pa ty nuk do të kishte kuptim. Nomë. Unë e kishja ka shkru nomës, a e kish shkru grujës. Edhe! Gru, gjon ku dush. Edhe burr, gjon ku dush. Amo nons, banon amo. Ja, është e vërtet. Më thirri femna në telefon. Ha. Mirë mëngjes, zemër, qa po bën? Thash, që fol ma shpejt se një farë, për një me, karteri BMW-së më pat prik poshtë. Fol tash ma shpejt qa po bën? Data ideale, tha, është për më kënërzu sot 14 shkurti. Oj, thash, me mujtë më shkënërzu një erëne. Ha. O, as në komunë nuk shkej ma certifikat lindjes nuk shkej me nxjerr. Avokatin be që certifikatin e lindjes më ma nxjerr. Se tu tut po të shtin edhe Po e herë po atje. më shtinë edhe një herë, që me kënërzu. E, Qa ti ma më shili telefonin. Ha. Edhe thash për Shën Valentin kom vendos me dal me bia. Që me bia Që ti. shpedin këtë për sërish, ata përshe. Ha. Valloj, knoqin bia. A të sënë në e. Edhe i thira bia, ti thash bia, nga një motër, sonte Shën Valentini kom vendos me marrë këtë bijat mi qitë në restoran. Kur ja nisi ajo mina, a vlla pa lidhje pi burrav, ja, burra thash sot mos i ngarkëni, se ata kanë angazhime, kanë termine. Mos i lami. A kanë agjendën e ngjeshur, ata ti hek jo në thash mos tani. Sa ashtu kështu kanë ata termini, bili marr Po. bija tonë e këne. I mora bija, shkova në restoran, hina në restoran e qila dereve që kum shti kryt. Ha. Edhe ja kum bo, come on. Kur im hi mrena, kur e qun kamarierat. Roha me pes femra! Ha. A ki po se të na para gjykujnë, ose dina e ki mutër, a ki holla, që e ki, roha me pes femra. Thash, tërp s'po t'vjen, jo marrë me bija. Kur u quaj pronari, tha darkën, e ki pineve. Tha se kanë gabu kamarierat. Edhe? Bijat ka ishin. Ja nisë. Një po. A po thu me dëru ti burrin që ka dolë sonte për Shën Valentina? I thash thuj, a nive s'niva, a po s'posh. Shumë e thjeshtë është. Ja. Ku po më shkon veç të përmas, Ha, sa po më sillësh për po dal, po dal mos me pren montazh me letin A, mjetë në më nga të mirë. E, në më nga të mirë. Edhe, Por një me ka njëherë do të më bu burri edhe që nuk e posh edhe që nuk e niva. Normal është ajo. I meshmi që ashtu bën. Që ashtu është jeta për me mojt burrin që ajo është. A mu bu urë me shkel edhe me të rrethash, nga më që po të thëmë, jo që i vi me të morë ty, po edhe bija të atina i marrë me veti. Na jem, e angrëm darkën miri, i na doli na hypë në kerr, na kena një goldysh drunit. A i po, këta goldyshat e drunit janë. E na hypë në kerr. Ku ka bërtit një bi, ufët! Ufot? Ufot. E qum kryt nalt, ufot. Kqyre ufën, u doke si pjatë fluturuse. Ha. O, ai pllumi ka ka hec nalt e ka bo nevojën, e kish ronë n'xham atë si pjatë fluturuse, e bijat ishin ufot. Na A ke pa për këtë bijat që kanë qef me të martu? Me ta gjetë një nuse? Gjithqysh. A di që më thonë? O vlla. Vlla, ata gjojna një nuse, diqysh me frizur të mirë, si Gjuli. Oh! Parlamente si Gjuli me gjetë. Edhe është si nuse ta kalli një shpi, krejtë po s'më kallë mu. Dhe në pas familje. Edhe i thira bijat, i thash bija, nga një motër, sonte Shën Valentini, kom vendos mi marrë këtë bijat mi qitë në restoran. Kur ja nisi ajo Mina, a vlla pa lidhje pi burrav, ja ja burra thash sot mos i ngarkoni, se ata kanë angazhime, kanë termine. Mos i lami. A kanë agjendën e ngjeshur, ata ti hek jo në thash mos tani. Sa ashtu kështu kanë ata termini, bili i marr bijat unë e këne. I mora bijat shkova në restoran, hina në restoran e qila derë veç e kum shti kryt. Ha. Edhe ja kum bo, come on. Kur im hi mrena, kur e qun kamarierat. Rroha me pes femra! Ha! A ki po se të na para gjykujnë, ose dina e ki mutër, a ki holla, që e ki, rroha me pes femra! Thash, turp s'po t'vjen, jo marrë me bija. Kur u quaj pronari ta darkën, e ki pineve, tha se kanë gabu kamarierat. Edhe? Bijat ka ishin. Ja nisë! Një po. A po thu me dëru ti burrin që ka dolë sonte për Shën Valentina? I thash thuj, a nive s'niva, a po s'posh. Shumë e thjeshtë është. Ja. Ku po më shkon veç të përmas, sa po më Po sillesh për dal, po dal mos me pren montazh me dnetin mjetë A, në më lëmë nga të mirë. E, në më lëmë nga të mirë. Edhe, Por një me ka njëherë do të më bo burri edhe që nuk e posh edhe që nuk e niva. Normal është ajo. I meshmi që ashtu ban? Që ashtu është jeta për me mojt burrin që ajo është. A mu bo urë me shkel edhe me të rrethash, nga më që po të thëmë, jo që i vi me të morë ty, po dhe bija të atina i marrë me veti. Na jem, e angrëm darkën miri, i na doli na hypë në kerr, na kena një gëlldysh drunit. A i bo, këta gëlldyshat e drunit janë. E na hypë në kerr. Ku ka bërtit një bi. Ufët! E qum- Ufët? Ufët. E qum kryt nalt, ufët. Kqyre ufën, u doke si pjatë fluturuse. Ha. O, ai pllumi ka ka hec nalt e ka bo nevojën, e kish ronë n'xham atë si pjatë fluturuse, e bijat ishin ufët. Na jem. A ke pa për këtë bijat që kanë qef me të martu? Me ta gjetë një nuse? Gjithqysh. A di që më thonë? O vlla. Vlla, ata gjojna një nuse, diqysh me frizur të mirë, si Gjuli. Oh! Parlamente si Gjuli me gjetë. Edhe është si nuse ta kalli një shpi, krejtë po s'më kallë mu. Dhe në pas familje.